Duhet jemi rikthyer sigurisht për atë dozën e fundit për fundin e kafes, aty ku ndodhet e gjithë kafeina në fakt deri në ora 10:00 në dispozicionin tuaj, siç është edhe 0699226 miq të dashur, nuk do flasim më për deputetët pa lidhje, por kemi një personazh mjaft interesant kjo Tirana jon, edhe pse duket e ftohtë dhe e mërzitshme, çoç na sjell ca njerëz, ca të huaj, ca të çuditshëm dhe është një blogere në fakt, se të gjithë kanë blogere në emisionet e tyre, por ne kemi më interesante nga blogeret, e para se merret me të ngrënë me të pirë siç na e kanë neve ënda, e dyta se është nga shumë larg. Mirëmëngjes Alexandra Lewis. Mirëmëngjes, përshëndetje, faleminderit. Good morning, si bie. Good morning. Mirë kështu, më pëlqen si e veshur, na ke respektuar emisionin. Thank you. Faleminderit. You are a food blogger or outfit çfarë lloj blogere je ti? I actually have two blogs. Ka dy blogje. I have a food blog, Happy Tirana, Okay. which is all about the bars and restaurants around town. And I also have my personal blog where I promote Tirana and Albania and traveling in general. Fol shqip se e shqiptare, por Alexandra në fakt nuk është shqiptare. Ti ke burr shqiptar apo jo akoma? Më fal? Bashkëshorti, partneri shqiptar? Jo. Jo akoma apo jo është i huaj? Jo akoma. Urojmë që mos ta ketë kuptuar pyetjen Alexandra. Ndërkohë po thoshte që sigurisht ka një blog të famshëm për këto vendet e hajrit nëpër Tiranë ku mund të hash, ku mund të pish mirë edhe lirë apo mirë edhe mirë? Cheap? Both. So të dyja, edhe vendet lira por interesante, ndërkohë ka edhe një blog tjetër ku i flet sigurisht një audiencë ndërkombëtare për Tiranën dhe Shqipërinë apo vetëm Tiranën? Po, gjithë Shqipërinë. Të gjithë Shqipërinë, ke parë Shqipërinë, ke udhëtuar? Po. Më pëlqen Divjaka. Divjaka, i ke parë mushkonjat në Divjak? Po. I ke parë mushkonjat? They don't bother me that much. Nuk e shqetësojnë aq shumë mushkonjat, mosquitoes. Just some spray and you'll be fine. Okay, so. You prefer mosquito or moschino? I prefer moschino, but I can't afford it, so I'm... Pak më mirë moschino, me thënë drejtën. Mirëmëngjes, Flavio. Do më lejosh të lexoj vetëm një mesazh. I have to read something for the public. Mirëmëngjes Flavio, deputet pa lidhje. Jo, janë ustallar dheustallesha. Më pëlqen fjalaustallesha. Vetëm përpara të pushtetit sigurisht kanë të gjithë lidhje, ini shoh të gjithë me kapistrat dhe bëj çudi se si bashkët e kapistrave duar trokasin. Dihet që vetorimin e ndaj jemi në këtë derexhe, nga këta ndyrësira të vdesim si qenë të zgjebosur. Ha debat, po pak i zymt ky mesazhi. Ndërkohë miq të dashur, po flasim me Alexandrën, e cila është nga Australia, jeton në Tiranë dhe do kuptojmë gjithë një histori të vogël dhe interesante se si ngeci këtu ajo. Nuk patem më lek për t'u kthyer në Australi apo ç'a ndodhi që ti je këtu? Të ta them në anglisht pyetjen? Po. Më fal sepse nuk flas shumë mirë shqip. Është shumë e vështirë. E dallon nga shikimi i dikujt që s'po të kupton dhe jemi live, ndërkohë që nuk po kuptoj dhe nuk do të humbim kohë. I want to know the story of you staying in Tirana. First time coming here and then getting stuck here. Yeah. Well, I actually came for a 5-day holiday back Në fakt herën e parë kam ardhur për një pushim 5 ditor. Back in 2014. Në 2014. And I intended to stay only in Berat and Saranda. Kisha ndërmendria pak në Berat dhe Saran. Never made it to either of those cities. Got stuck in Tirana. Nuk arrita të shkoj deri atje, ngjeca në Tiranë. Why? Offered a job my first night here, teaching English. Natë pas këtu, mu ofrua një punë në mësimdhënie anglishte. Tu ofrua punë. Kemi njerëz që kanë 20 vjet që dorëzojnë CV në për tu ofrua punë për çfarë arsye tu ofrua punë? For teaching English. Jo, why? Oh, why? Because they Why you? They needed a native English speaker. Ju duhet një që e kishte gjuhë të nënës anglishtën. Okay. So I was sitting having dinner with some people in a hostel and Isha në një hostel, po haja dark dhe lafi si lafin kapi punë. One of the locals just said, "How do you like Tirana?" And I'd been here like 12 hours. Kisha 12 orë kur më bë kjo pyetje. I was like, "I love it. I could live here." Po shumë mutitoja këtu, kishte thënë, ishte përgjigje, okay. And yeah, he was like, "Oh, I know someone who's looking for an English teacher. Can I give your number?" Pass the number on. You had no number, I guess. I had an Australian number at that time. Dhe ju pasi dha numrin e telefonit, për më tepër ishte numër australian telefoni, kështu që imagjino ç'dira ka parë. Ora sa e ka prefiksin Australia? How does the Australian number? It's almost the same as Albanian numbers, except we have a different country code, of course. Which is 61. 61? Po.
61, për shkak nuk e kishte marrë mendje që e kishte 61 Australia, so good, so beautiful. Ardi from Patos City. It's the boss from Patos. You know Patos? No. No? It's near Berat. Actually. Okay. 100. I know the chips patos. Not exactly. Not quite the same thing. I guess this guy looks like Patos chips. Okay. We call him the boss from Patos. Every time there's a beautiful girl in the studio, he writes. When there are other guests, he doesn't write. Faleminderit shumë Ardi që na shkruan vetëm kur ka goca të bukura në emision, për ju po punojmë për djem të si Ardi. Dhe që nga ajo ditë kanë kaluar 5 vjet. Since that job offer, 5 years gone by. It's pretty crazy. I never thought I was going to stay here this long. Tani, ti le familjen në Australi, punë, që bëjë në Australi? Ndërkohë, kush ishe ti në Australi dhe sa vjeç ishe atëre? Who were you in Australia? What were you doing there? Where were you living in Australia? Funnily enough, I was a business manager. I was a manager in the gas and electricity company. Kam qenë menaxher në një kompani gazi dhe elektriciteti, so you have the proper education. Oh, yeah. In Patos, there is a gas and electricity company, the biggest gas company in Albania. But we will talk to Ardi later. Okay. Which means an important job. Yeah, it was a very and good a boring job. one. I don't think it was boring. It was pretty intense. I had like 550 staff working for me. So Kam pasur 550 punonjës në universi, okay? So they kept me busy all the time. 550 punonjës, okay? Yeah. Ne nuk kemi kompani që kanë 550 punonjës, për ashtu administratën publike. Yeah, it's a huge company, like 4 million customers that we had. 4 million? 4 million, yeah. 4 milion klient, kishte kjo kompania e gazit dhe elektricitetit, ku punonte Alexandra dhe what you told them, try theater që kur. So they were a big part of how I ended up here because ata ishin një nga arsyet pse unë përfundova në Tiranë. We have something called a career break where you can take a year off and keep your job at the end of it and you're guaranteed to go back to the same position. Në Australi kemi një gjë që ne nuk e kishim dëgjuar kurrë në Shqipëri, quhet pushimet e karrierës. Ke një vit kohë për të reflektuar, për të qetësuar, për të pushuar dhe në fund të atij viti e ke sigurisht vendin e punës të garantuar. Pse nuk e kemi ne këtë? It would be a great thing to have here. We have those periods of career breaks, we call them papunësi. Yeah. Unemployment. Pa buk ato një vit je pa buk, okay. So I started working straight out of high school. I was 18, worked full time, and did university at night full time as well. Okay. So I never really had that young person experience, like the university experience. Shumë rinë, se kam pasur rinë të angazhuar me shkollim edhe me aftësim. So when I came here and I got the job offer, I just won Manager of the Year back home. So I had a little bit of leverage to be like, if anyone gets to take this career break, it should be me. Okay, në momentin që isha në Tiranë ditën e parë, sapo kisha marrë edhe çmimin në Australi si menaxherja e vitit, kështu që kisha mundësi ta merja atë pushimin një vjeçar. So I called them and I said, look, this is the situation. I'm here. I have this job offer. How would you feel about me coming back in a year instead of 4 weeks? Okay. And they took 4 hours to discuss it and said, see you in a year. Okay, fola me ata, I mora leje, ja garantuan lejen pa probleme dhe është një vit I bukur që jetoj këtu. Yes, but that 1 year passed quickly and we're talking 4 years after that. Yeah, so I went back. Okay, pas një viti u ktheva në Australi. Yes, I tried to extend my career break and they wouldn't have a bar of it. So I went back. And I went back to my old job and my old house and my old, friends and car and whatever. Shkova sërish të pas në Australi, të puna vjetër, të shtëpia vjetër, të buka vjetër, siç e themi në shkurt, the old brat. Yeah. Good way to put it. And the old boyfriend also, I guess. Dhe dallon ke shikimi si tigri në kafaz dhe and you didn't like what you found there? I was bored with it. U mërzita shpejt nga ajo që rigjet atje. My second day back at work, I just decided that I wasn't going to work there anymore, that this wasn't my life, and I missed my home, I missed Tirana. Okay, ditën e dytë vendosa që nuk do vazhdoj më aty dhe kishte marrë malli për Tiranën. You weren't staying anymore in a hotel, right? Or hostel? No. So when I lived in Tirana, I lived in a hostel for about 6 months. Për 6 muaj kam jetuar në hostel. And then I moved into an apartment for the other 6 months. Kalova në apartament ose në shtëpi që e quajmë ne. And when did you decide to
to start speaking to Albanians? Oh, I think I spoke to Albanians my first day. Dhe çfarë vendos të flisje me shqiptar? I mean publicly, generally. I started my blog back in 2016. Në 2016 e ka nisur blogun. And that was because I like to eat a lot. Se më pëlqen të ha shumë. Like, a lot. Nuk e faj, shpirdo, nuk e vetme në këtë dynja, okay? So I was going to all the restaurants in Tirana every single day. Plani ishte që tante çdo ditë jashtë, domethënë me sa shofti nuk ditë gatuash. I also cook. Edhe ditë gatuaj, por But nuk i I prefer to pëlqen cook qepës. for other people, not for myself. Okay, nuk gatuam për shkaqe mbijetese, por vetëm për kënaqësi, për miqtë e saj. So you need another person to cook for you while you cook for other people. Yeah, I guess so. Ka nevojë për dikë që ti gatuaj për këtë kur gatuan për ca njerëz të tjerë dhe Ardi nga Patosi na shkruan që unë ditë gatuaj shumë mirë. The boss from Patos. Yep. He can cook. Okay. Yes, he can cook pilaf dhe pache. Have you tried that? I have, yes. Pache. Yeah, of Did course. you make peace with it? Did I make peace A with bëre it? pache me pache? Nuk ka pache me pache, si I tha dhe Tom Doshi Edi Ramës, me sme dhe te nuk ka më pache. Nëse jam Ina nga Vlora, keq fare puna lel. O gjigan, Topo Gjigjo komplet. Është Rudina Ajdari komplet Topo Gjigjo. Çorape. Të falë Alexandrës. Keto nga Vlora. Do të jetë Skënderi nga Vlora. Keto. Si thon Skënderit? Aleksandër e ka emrin gjatë. Nëse. Nga Tirana dhe punë mirë kemi gjithë mirët. Dakor. Është Sigi që people watching it right now. Okay. Weird messages. Faleminderit për mesazhet tuaja në 069 922 646. 95% janë të palexueshme, përfshi dhe ato nga vajzat. We're not broadcasting those messages. Anyway, blogu si po shkon tani? Happy Tirana, si është me ndjekësit? Yeah, it's going really, really well. I do like food tours with foreigners in the summer. Okay. So other people come and I take them around and talk to them about Albanian food. You're dealing with tourists, right? Yeah. Nice. So this is the whole thing. Like, I don't take money from the restaurants here. Okay. The idea is that I'm promoting them, helping them to make more money, Okay. and bringing foreigners and charging the foreigners. So we're both making money off the other tourists. Win-win situation. Yeah, exactly. Dakor, dhe Alexandra ka bërë një gjë shumë të zgjuar. Sigurisht blogu I saj I restoranteve dhe lokaleve të Tiranës nuk I detyron restorantet dhe lokalet të paguajnë, por bëhet më interesant ajo zonë për turistët e huaj që vinë. Alexandra I mirëpret dhe I shoqëron I shëtit ata dhe sigurisht bashkë me lokalet marrin paratë dhe I faturojnë të huajt dhe turistët simpatik. How many tourists have you brought to us? Sa turistë ke sjell më? Moj ti. I also do couch surfing hosting, which is like people staying in my home. So I've had more than 500 guests in the past 5 years. Në 5 vite të fundit më shumë se 500 vete ka mbajtur vetëm te apartamenti I saj at your place? Yeah, they stay at my house and I Okay. show them around and they stay for free. Okay. And get like a live local guide, so Okay. to see Tirana and abroad in further cities. And then for the food tours themselves, I've probably taken about 150 different foreigners around Tirana to eat Food and drink. tourist. Ndërkohë pas ka filluar një trend I ri, pas kemi turista vetëm ushqimor, kishim parë turizëm për plazh, turizëm ditor, turizëm historik, kishim parë dhe turizëm dentar. Yeah. Kishim parë turizëm për mbjellje, ka mbjellje flokësh këtu apo jo? Shkojmë në Turqi, harrova. Kemi çat përveç turizmit dentar, kemi dhe turizmin nuk e them dot, por pas kemi dhe turizëm ushqimor kretë për ti e kuptove. Ku kisha fjalën më pëlqen kameramani ynë Riosh, ndërkohë Sigi nuk është mirë me shëndet dhe është në periudhë të egër të jetës vet. Wallaby, okay. Tek shqiponjat, interesante. Nuk e prisja këtë reagim nga njerëzit tanë. Wallaby is like a kangaroo. So. Yes, I know. Një kangur të shqiponjat ishte ideja e mesazhit. Interesante. I think I'm more like the Australian animal, the quokka. Though. Have you heard of a quokka? Po, ajo qeta e bukur e urta, e kuptova. They're really, really smiley, and I feel like that's me. I smile all the time. Okay, e ke fotoprofili atë kuokën, pëse? Sorry? Po e torturoj Aleksandrën dhe ndërkohë Tirana po sillet mirë me ty? Is Tirana treating you well? Very well, very well. I love it here, to be honest. Okay. Of course, I'm
there are some frustrations in Sigurisht life që ka here. frustrime këtu. Especially, I take the bus everywhere. And Dhe unë përdor autobusin, fatkeqësisht thotë. Ti në autobus. yeah, every day. Shiheni I have my abone. Ke abone? Okej. Nxirë abone ta shohim me ka të çanta. Në çanta, po. Është e çanta aboneja Alexandrës. Wow, ti duhet të ishe vetëm e huaj me abone, kam përshtypjen. Po. Ti dhe ai tipi OSBS, Boshardi, edhe ai duhet të ketë një abone diku. Kam përshtypjen nga ato interesantet. Për çfarë të frustron Tirana përveç autobusit? What's frustrating more than the bus about Tirana? What is frustrating? Well, What Yeah. you don't like? traffic is crazy. Okay. I'm sorry, but y'all don't need cars. This city is small. You can walk everywhere. So this obsession with having a car means that traffic is really, really bad. Obsesioni për të pas makinë në kupton që është trafiku keq fare, nuk është se ju duhet daj shumë makina, se qyteti është i vogël. Ne na duket që we see it as a big city actually. Yeah, it's not. Nuk është I come from Australia. It takes like 4 hours to drive from one side to the other. qartë vi nga qytete ku duhet 4 orë për të shkuar nga një qytet, nga një anë e qytetit në tjetër. Also here, but it's because of the traffic. Yeah, exactly. I can takes walk it for- in less than an hour. Por mund ta bësh në këmbë në më pak se aq kohë. Sigi nuk ndihet mirë, faleminderit Sigi, nuk e bëj pyetjet tua me një innuendo sensuale, të vi turp nga vetja. Sigi is single, so Okay, that's he good to know. he has personal problems. So e ke menduar të martohesh me shqiptar? Ja. When is the wedding? No wedding? No wedlock? I guess I'm a bit of a feminist in that sense. Don't plan on getting married. Nuk kam në plan të martohem thotë. But I do plan on having about 40 cats when I grow old. So, Okej, por kur të plagem kam normalisht të kem 40 mace, 40 mace. As nuk dua ta mandoj nivelin e pushit në dysheme. Nivelin e pushit në dysheme. The fur on Yeah. the floor. The fur on the floor. the crazy cat lady, that's me. That's going to be me when I grow up. Oh, It's my you life remember goal. your first restaurant? The first post on your blog? Are you nostalgic? I do remember the first post on my Environment. blog. It was sushi, actually. Back before Shkoj- sushi was cool here. Po, shkova për sushi para se sushi të bëj mainstream në për Tiranë. It's kind of mainstream. right Now now. it is. I guess I started the trend. that's Me why. sa duket e ka nisur Alexandra trendin, okay. And the first, I don't know, VIP you met, faleminderit Sigi për mesazhin e fundit. Ooh, the first VIP. Oh, I don't know, the first blogger you met in Tirana. Blogeria e parë që ke njohur. I think I can't really say which one was the first because back when I was meeting them, I didn't know who they were. Se nuk e kam idenë se cila ishte, se kur fillova ti takoja njerëzit nuk e dija se kush ishin dhe ç'a bënin. So I found Yes, but myself. you can tell if a person is famous in Tirana from the attitude. I'm a little bit oblivious. Okay, nuk I shef këto detaje Alexandra, dakord? Që nga 1990 të gjithë deputetët janë kot fare, më palidhe që kemi pasur ndonjëherë përveç Zemëdarit, I cili ishte dhe është simboli I demokracisë që nuk erdhi kurrë. Na thot Kadriu, faleminderit për mesazhin tënd. We're talking about politicians with our audience since 7 a.m. Kemi qenë 7 miq të dashur për flasim për deputetin më palidhe në kuvend. Ç'ne kemi këtë strisht tani. Kjo është arsye pse po vin këto mesazhe, na duhet ajo një australiane në Tiranë. A është heroi yt kombëtar siç kemi në Skënderbeun Crocodile Dundee? Is the Crocodile Dundee national hero in Australia? Si Skënderbeu të ne? I don't know if he's quite at the level of Skanderberg. Okay. We've also got Steve Irwin. Steve Irwin's a bit of a national hero. Okay, Steve Owen që ka heroi kombëtar atje. Who else? Okay. We love our AFL footballers as well. We have a lot of Kemi shumë futbollista. Australian footballers that we really idolize. So Rugby apo futboll? no, futboll? Australian football. It's completely different to everything you've ever seen before in your life. We thought, do you use what do you use for a ball? Coconut? Në arë kokosin vend topit me siguri. Not quite a coconut, no. It's more like the shape of a rugby ball, but Okay. instead of being pointed at the end, it's more like an egg. Okay, duket me I top si vez. Yeah. Dakor. Vez e skuqur sy apo sumbull? No, hard boiled. Okay, e zjer fort veza dhe nuk thyet. Pra si vez pate që nuk thyet kurrë. Dakor. Your favorite Albanian food? Ooh, Ushqimi forgjes. preferuar. What? Forgjes. I love it. S'ke turp, Ferges. 8.000 kilometra për të zbulu Fergesën. Kishim çu 2 ton gjizë atje.
Yeah, I like it. And Taveo is really good. Me speca apo Me spec, po. me speca. Okej. Ama blogu quhet Hapi Tirana. Po. Tani duhet të flasim për të preferuarën time dhe himnin kombëtar të le të thonë Pianec apo se çaj kokën fare. Your favorite Albanian drink. Kot ne kemi vetëm një, po nejse. Raki, of course. What is that It's even only- a question? Po, bëjmë dhe distilate, kemi konjakun e mirë, Oh, kemi I do like the Skanderborg cognac a lot. That's actually advertising, so Oh, sorry. thank you very much. Bëshaka Sorry. Po flasim për ato të viteve 60 që ishte mall publik, jo ky i riu, nuk quhet ky. And wine also. So, the favorite is Raki? Oh, I mean, I drink more wine, Më shumë pi verë në fakt. but Po e bën si Berisha që pasi ktheu birrën tha në fakt më pëlqen vera, okay? I do really like raki, I have to say. Dakor, në mëngjes apo në çfarë orari? Depends what day is it. Varet nga dita. If it's Sunday, in the morning is okay. Last message about Albanians. What are you going? Watch this camera and say something to Albanians. Thuaj diçka shqiptarëve në Shqip ama. In ship. Yeah. I'm without coffee this morning. I can't speak in Albanian. You But, try. Përshëndetje të gjithëve, shumë faleminderit për having me here in Albania. Okay. And being so friendly to me. Pyetja e fundit në Shqip, u binde që ky është emisioni më i mirë i mëngjesit? Do ta them pastaj në anglisht. Miq të dashur, do shihemi të hënën në ora 7:00 Flavi këtu sërish në dispozicionin tuaj. Uroj që të kaloni një fundjavë nga ato spektakolare që ta mbani më në gjatë. Gjithë mirat, puç, jeni më të mirët.